سايلو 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 شو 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 سايلو ويشن يا اوه انكو سايلو يري بوست او بروس هاي تو بو برود ام شيت يا الله چوش چيتي كتو بچت ديسكونكت الله قد دول وات اس مرايس فومون اس Breaking box on ya? Am I tight? Ayo, ayo. Me on. Ayo, jungle. Çfarë timing ama pot? Dikush pori sot marrëm. Edhe mas. Tu shifsh Arabs. Sen dvesh Allah. Shkatroj, vesh mua kam vrar. Adam apo çat? Beton shumë fort, ajo. Bon jump spot, moraja është ta. Bëj! Më fan! Si toje jump spot, o vla, por zot. Karë më bon si jaj van. Në se më bon? Ja, për të shkoj. Mos harroni, me na bo follow në Twitter, në opa, kërkojmë diës. Kohem 4? Në të kësh E, në këka me bo mëtë, së ta është u kry U kry, u kry Ku janë më repo U kry, pasha kejt 5 me 2 pe hopni Rini më bozë Kejt më bozë me nejt me hupë qitë ljoj, u kry Kjas, flash me shte parasive e brot? Flash brut. Qysh mërë dy kam air, dy water can? Nuk kanë stash, nuk kanë. Ja, s'kanë stash. Oh, kërë. Unë jam, unë jam. Këtë janë këtë. Të redi? Oh, zët, zemra me këtë unë këshu. In the short smoke. Valla billa zemra këtë unë këshu, hej. Laugh and laugh, full focus. Ake të rëmë gojt i qip shardë A rap më pëllë se bashkë të qesh ape merë Po qyrës po t'je morë bre A rap t'i qip shardë pëllë Po njeri pa ftyrë e shëkon U VOTER! Kushe shesh ape Se dhe që afi ta më rinë qëto Mani më së shtërë e më shi O së më së shtërë Ha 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 I t'ka për t'i Oh Marie is killing two of you always on aim man. What the fuck are you doing on aim man? Move trot man, pill your sheep. Show us a cut at car. Adini me yes man, Adini. Boom man, boom man, kia. Sound. Oh sound, do zot ni se pedina che vesh ni baja.
pas har ne po ta. Po sponika po ngalla po ngal mangata ma fella. Ka pitja, ka dashdyshja, ka familja jote. A, a po duket mirë më të fol familjen pev. A, ensar! A! A, bir vi dov dun. Familjen pev. Ku? Ku? Mute! A penin familjen zemër ta qi! Behind boxes. A mas më kaj bre mutrën be ta shifsha. Mas kaj, mas kaj, lem t'luj. Ves, lem t'luj. Baje lam bim, let me me dvije, ma dojsh ju e zhuja. Ka bish ka bipi e ule përri baja. Mutrën ta shifsha. Dy baja, dy baja. Pasha ne Allah s'po deka. Ja s'po hyn pak. Qysh! Po i trullafti! Pash po shalon qërë hin stream, qërë qysh dhe qnire edhe ka të zëm për i me ashtë të rënë që kja. Serias kështë. Ja short! Andër bra, andër. Qështë një bërë? Qështë një bërë? Vesh një bërë. Rrëj vindo me ti. Po është një zëdlo, vesh lem, vesh pak. Vesh që të rëmë për të lë zëdlo se pshu ram, brek du mu pshu, robu dollë. Vesh, vesh, vesh. Default dhe long, default long. Uuuu, i në sëtë qiti, për blokon, për blokon. Të të bëku, koka. Të të bëku, koka. Dërle ngu e që to, të e gjua tjetër në mi. Pa shalon, të e këqyr kesh, të e këqyr kesh, të e gju këto, të e gju, Amir, të e gju këto, Amir, të e gju këto, të e mëllë, të e mëllë, të e mëllë, të e për mas. Lebe se për t'ja që i mojë të rëmpe dhe vla. Po pikë bë. E majta, e majta. Kam djasën. Qi familjen, pel se ndreqi ka merën me qi familjen se ndreqi. Shut up! Bir, kejt bane e këm bir. Ka push. Te kjo pitja të shithojnë këto. Kejt bane e këm. Ker kejf, ker kejf. I have city. Just flag, just flag. Vamos Kev. Kev, on your view. Oh, short! Tell the result. Palas, palas, no side. Why you stay B, bro? Push city! Push city, the chief, shut up! Push city! I fuck your family! Push stupid kid! Hey, I'm pushing Roko! Come flash me side, flash up. Whoa! Yeah, baby, what the flash? We look massive. Look, I'm back. Yeah, baby. O ja klir, o tërle, o ja klir, o tërë lan! Ku o tjetëri familjen pëllë! Ba familjen, ja bre ishë. O i shola më detë se këdë mitë. O familju të shi, o tërle! Lan! Pa pasha alon, si e normal, o vlo. Kërtaj, ma. Bëja ta shkose, s'ma kesh të edhe këta bëja mu, këta o. Ja bëse e rda ma ta shi familjen! Hajde luj, krejt, hajde luj! Ta shi fësha gjallin zemër! Kështë të gjoshkës. Ka merë, kodë. Stash o rrug, stash rrug ma mirë, stash. Stash nash taj logarit ljumat. Po hoqe në me shtë pishtolle. Pasha, djem që e fiton, kismet e kam jetë me morë në guj. A e kena nej peder në qatë? E kom plan sët me provu karin, me morë në guj. Jom të e field djem. Wow, bombut pasharat! We win this kurva! Ai, bënjat!
Kukuqa fulla mërë majrë, diçka djemë kush më hini në trupë mërë.